Mirë mëngjes gjithve, dashur miqë, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit, të gjithë ju që sapo jeni zgjuar dhe na jeni bashkuar, e nisëm nga këtu sot, më njëherë nga këndi i gatimit, se nuk kemi kohë dhe nuk dua që të ha as pak minutazh. Ora është 9:17 minuta. Mirë mëngjes Florent. Mirë mëngjes Alban. Prap me zërin këtu. Prap me zërin, megjithëse mundova ta holloj, ja. Okay, s'funksionoi. Okay. Mirë, ndërkohë që Florenca është duke u bërë gati me produktet, unë do flas me shikuesit për t'ju dhënë recetat. Kemi diçka tjetër për të marrë këtu? Jo, jo. Okay, i kemi të gjitha në rregull atëherë. Sepse recetat, me thënë të drejtën, janë shumë të mira dhe të shkëlqyera dhe të veçanta dhe që mund t'i bëni dhe ju. Në fund të fundit, ky është qëllimi i këndit ton të gatimit. Kemi një recetë sot e cila është shumë e veçantë, e plotë. Unë mendoj që është recetë dimri, sepse ka mish, ka dhe lakër. Po nuk është mish me lakër, se kështu do thoni, më njëherë, do thonë shikuesit, bë kanë sot mish me lakër, jo, është qikë më ndryshe, apo jo, Florent? Po, është lakërë mbushit me qofte, se me zi më dalin fjallët. Ska gjë, ja të regulloj qikë të pjesën këtu unë, se ishim në proces e si për të punës. Ndërko me jep një grafikën të dashur mish, të sho për bërësit, duhet për të bërë lakën e mbushur me qofte, një lakër, 500 gram mish, një kokër qep, do t'ishte pak për poshtë, që nësi kap, një domate, 500 gram mish i grirë, duhet një kokër vez, një thelpi hudhër, 100 gram buke thërmuar, një gotë qumësht, një lukë gjele salcë, rigon, krip dhe piperë. Ka që ju duhet për të realizuar recetën e parë për ditën e sotme. Tani, po flasën pak më shumë, jo se s'flasë zakonisht shumë, por po flasë tani pak më shumë, sepse duhet të japë kohë dhe Florencës që të bëj gati, se ka i qik yçkla kjo receta. Me qita të, edhe pasaj mos të lëmë të flasë shumë këtë Florencën sot, se zëri i kalon shëndenë. Më kalon shëndenë, Alban. Po do këthehet. Po. Lakra. Po, Alban. Anvisa të dashura, kjo është një mënyrë e re për të asilë lakrën me mish. Lakrën mbushur me qofte. Lakrën duhet të leni në darkë me uj, me kripe dhe me pakufull, dhe të nesër me në mëgjes, e nëzirëni dhe e qëroni pjesën e brëndshme. Dhe më thëmë pastroni pjesën e brëndshme, duke e larguar një sasi lakre, të cilën ju mund të apërdorni pastaj për salat, ose për qëfar të doni juve. Kryot një lakër e cila ka një gropë në mes. Për të bërë më shpejt, edhe më e mirë, lakrën e fusim një 10 minuta për para me pak vaj ulliri në furë dhe piqet në këtë statë që e shikoni tani këtu. Ndërko, përgatisim qoftet, qoftet janë të zakonshme, njësoj që si që bëjmë qoftet në shpi. Nuk kanë shumë përbërës, vez, krip, pakrikon, edhe qep, asgjë tjetër. Ndërsa salca është për në fund, ja hedhim lakrën sipër kur ta fusim në furë. Në furë, e kuptoj. Qoftet do skuqen? Jo, nuk do skuqen. A, do futen të gjitha këtu? Do futen të gjalla përënda në lakrë dhe do futet në furë. Oke, dhe kam përshtypjen nga kjo gjohën, kuptoj që kjo do pak ko për të pjekur. Po do, po besë, e do pa tjetër, sepse duhet bëhen qoftet. E pa, exakt, të përbëm. Oke, me gjitha të, a mund të për shumbull, jo tani, po anvisat, se ti di, unë kam qef gjithë mund t'jap alternativa, a mund të bëjnë qoftet gati? Ti kënë të skuqura, qofte dhe pasaj ti vendosin aty, apo mbi... Sepse luan në rol në bashkim shiesh. E, kuptoj. Sepse largohet shia duke skuqur, është tjetër shie dhe tjetër shiesh kur bëhen këtu lakë. E, kuptoj. Atër duhet të qëndroj kështu, pra. Mirë, në regull, fillojme procesin. Florenca ka filluar, Gjano, lakra është bërë. Po, tani do të marim qepën, do të bashkojmë këtu me mishin. Me mishin? Po. Mishi grirë, salca është në fundë, peksi madhja është këtu. Do t'i përzije mire një. Topëtha qofte, apo mund bëhet një qofte e madhe? Jo, jo, jo. Jo, Alban, qofte e madhe. E ma, se ndaj përshkët. Një pleskavit. Shte mirë kështu, aja. Shte mirë shumë. Mirë është, po, si ku nuk të retet. Nuk të retet. Do hedhim peksi madhe. Ose bukën e thërmuar. Bukën e thërmuar, do t'hedhim vezëm. Ka dhe pak qumush, Alban. Po, pa tjetër. Po. Bush një gotë, Alban. Një gotë? Po. Ja, sa bukur, ta marrë një gotë unë tani, ja ku e kemi gotë atë sa të duash. Më ishte qëra një gjë? Unë do dhe levosht. A, ti ishte? Okej. Ja, të kësht dhe për skerja. Ndërko, me thëmë të drejten, është një recetë e cila është e plotë,
e mirë, e shishme. Jep më edhe një herë grafikën do ju lutesha. Po. Që të them për bërësit. E për mëllëve. Po. Tani, për të realizuar këtë recet, ju nevojiten, si që mund të shikoni, në ekran, një lakër e plot. Lakër e plot, si që ta dhe Florenca, lijet një natë në ujë me kripë. Edhe me pak ufull. Edhe ufullën, që arroba ufullën. Dhe pastaj, kryet brënda e bëta e gropa në mes. Pastaj, duhet 500 gram mish i grirë, duhet një kokër qep, një domate, një kokër vez, një thelbi hudhër, 100 gram bukë thërmuar, një gotë qumësht, një luk gjele salc, rigon, kryp e piper. Domaten, tani po e shofë që domatja që nga e rëndësishme, është rëndësishme, në këtë recet do grijet, do prijet, si bët. Domatja? Po. Domatja duhet të pritet edhe vendoset këtu në anë të... Ah, ok. Pa. Nuk ka në një... Sepse salcën, si do t'ja hedhim si për lakrës. Thjesht për të bërshie. Të marrë pak rigonin... E marrim edhe erzat, dhe gatuem për qefin tuaj. Unë e di që shumë për jush keni realizuar recetat të tila, si që është lakra me mish, ose mishi me lakrë. Po, është tjetër gjë. Mishi me lakrë në furë bëhet? Po, si s'bëhet. Po, di vetëm gjellë. Jo, jo, bëhet albandullet shumë i mirë. Që më shtetë të duhet ma? Po, më duhet, të thash, më duhet një gotë, po ti sëllë e gjysëm gotë, Alba. E do një gotë plotë? Po. Ua, po, unë e sëllë a gjysëm, sepse ishte këshu. Si. Po, se ishte si gotë, si bufalaqe kjo. E marim dhe e mbushim. Dhe ju, rrini që ka të tek Florenca, pak i lutem. Shkoni pak. Ja të kështë. Po. Ja brumi u për. Ti edhim pa kryp, se arruam ti edhim kryp. Ja ku shkrypa. Oke. Dhe të t'i bëj topat me dorë, Alban. Po, pa tjetër, qoftët me dorë, po. Dikush përdor doreza, dikush s'përdor. I hodha dhe hudhrën, po ja hodha pluhur, Alban. Po, shumë mirë kemi. Po, po. Të largojmë pak të së shkrirëmi. Oke. Nga në jera ato si përfaqet e qepve duen hequr të parat, se nuk i grina së rendja. Nga, ngellin shumë mdhaja dhe zishme me të të drejtën. Po. Pasaj do kemi një tjetër recetë të mirë shumë, po ja të realizojmë këtë njerë. Ja u bo dhe mishi, qoftet. Okej. Po i trazojmë. Por jo vetëm kaqë, pasaj do kemi dhe dy biseda, të dyja sot do jenë në Skype. Nuk po ju thëmë shumë se kaqë. Ja, nuk bëjmë kështë topa. I vendosim atje brënda. Dhe mbushim lakrën me top tha. Po. Top tha, top tha. O, papaga... Ajo, është ndrysha. Topet... Okej. Papagalos. Okej. Po, qëneti i tis të pëlqenas... Jo, me kotë, kjo më kujtua, nuk më pëlqenë. Me thënë të drejtë, muzika greke nuk më pëlqenë. Qështë të shish? Do të captosha të domatën, domatën. Po. Po, i që ato pjesën e fundit, këtë pritit komplet. Po, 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 në copa, që të vendosë një 4 copa, se kam zjefë të tavën e vogëllun. A, vetëm kështu, oke, të marrë pak të lirin të lutën? Po. Të marrë edhe shpatën dhe guzhinës? Po. Kështu të apres vetëm në katësh? Po. O, oke. Po, i që ato, e ja, o që të lutën. E që të. Qëfar ka? I që edhe këtë një qikë, edhe këtë alba. Pse qeshni, më falni, po pse qeshni? Po lëmë, qka keni? Qketi? Pse qeshni? Po lërim më djemë të qesë qketi. Nuk lejo të qeshura gjatë emisionit. Pse do thonë ju, sepse vendosë kjo? Thika. Ti kërtenoj me qikë shulef. Koti fare. Mirë,
kështu? Po. Kriposin që kështu sipër. Sinus reti. Sinus reti. Ja, nuk se këtë i bënë kështu, po. Po. Si jam duke e bërë ashtu, se jam e gjakete hynë mëngë, pasaj t'i kënë pak shtu që jo. Nuk po e bëja ashtu. Si ishte? Nuk rinus Albanis, si kur stingëllon mirë. Si të duket kjo kush? Lakra me qofte? Ke ndonjë kështu? Si të duket? Jo, si më duket përpamje, po thua po përgjigje. Po, përpamje. Jo, përpamje shumë, jo, shumë jo, interesante. Jo, si të duket, me çfarë të ngjan? Foles me vezë zëq. Aha. Po me ndoja fash që do thotë. Qa po thotë? Fash, fash, të rezikoj të them dhe një opinion, apo jo? Jo, okej. Një, hëmë, hëmë, qeshni një, nëzire një zërit, aman se po qeshni. Aman se do ju shpërthejnë të më thatë, po e mbajtë të qeshurën. Qeshni të aman, pëse më jo, se këshu, si këshu quëtë, faktë. Po, fole, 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 po. Shumë e bukur është. Si pun foleje. Po. Ja t'ja bëjmë edhe këta, t'i gjemë një vëndën e kësaj se gjënë angele t'atri. Një zokë dhe vendosim e aty. Gjithë ta zojë që futëm e aty, futëm edhe një zokë tjetër. Ja kështë. Ta një të pastrojmë pak duar tu. Po, të pastrojmë duar dhe t'japim recetën dhe një herë të dashur miqë. Ha. Lakër e mbushur me qofte është receta jo në parë për ditën e sotme. Për të realizuar këtë recetë duhet një lakër, 500 gram mish i grirë, një kokër qep, një domate, një vezë, një thelbi hudhër, 100 gram bukë thërmuar, një gotë qumësht, një lukë gjelë salcë, rigon, krip dhe piper. Kjo është pjesa e lakrës që kam prerë dhe do t'i vendoset si kapak si për. Ja, vendoset dhe kapakun. Okej, mi e pa të domatet, Alba? Ua, në vënd. Këlloj këtu. Këtë qumështi që e mbusha unë. Ja, do t'ja edhim tani në kësat. Më bërë e namin pëse mbusha dhe s'po e përdorë, dhe ashtë i sekund njerë. Ja, po mund ma thoje nëse i doje pak për të këshu. Jo, i bëra një këshu, një cikati. E dhe vendosë të atë të cikati. Cikati. Po, këshu qëhet. E folla me gjurë o bëqepsie. Ja. E vendosim. Qumësht, okej. I u shqej Shqiponja, zojst me qumësht, një gotë qumësht, ka rëndësi loj qumështit, apo s'ka rëndësi? Po qumësht, mërë Alban, qarë loj qumësht? Mi më se ka qumësht, ka loj qumësht, si shka qumësht, qumësht lope, qumësht dele, qumësht dhije, qumësht soje, qumësht bajamësht. Qumësht dalandyshe. Qumësht dalandyshe, okej, jam dhe akord. Edhe baj u liri. Edhe... Salca. Edhe rigon. Edhe piper. E bukur, e bukur, ka qëtë. Shumë e bukur. Për ta vendosë pas taj kur të bëhet, të vendosë në mes të tavolinës, edhe i edhe qik salcë kështu, u bë vulkan tani. Dhe... Alban, dërshirusht, urdhra. Po, ata lyhemi qik të... Me që ata lysh? Me furqë që këta shpërndajmi qik të salcën? Pse? Jo, nuk e do. E do? Jo, po ti, po të pështu, djedi. Ti e zonjë i punës, mos alëm këshu... Të mbledhë këta unë. E hapim lavën në të gjithë salcën, në të gjithë salcën, në të gjithë lakrën. Ska gjithë, ska gjithë. Jo, jo, ska problem. Ta shi, ne direkt jemi Alban. E di, moj Florenca, e di. Ta një e bërë të gjakosur komplet, nuk e lea shu. Recet për Halloween, si se bëm për Halloween të recetën. E vendosim në furë tani, në sa grad? Në 200 grad, Alban, 200. Në 200 e shumë grad, njëherë, sa të marrë në grofjen edhe pas taj do të tam. I vendosim këtë. Kapakun? Kapakun. Jo, lërë edhe pak. Po, okej. Më mirë, më fajti mëndja po thash më mirë, më falni, se Ermal më falë. Se do e pamje, i ndërhyra. Më vajti mundja, po thash, më mirë të alëm njëherë të marrë një nëzëtësie dhe qotet, pas të jam vendosin gjatë procesit. Do shkojmë tani të shohim blenderin që Top Shop ka si ofertë për ditën e sotme. E shohim dhe rikthehemi pas pak. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.